Maska me banane dhe qumësht që zhduk 10 vjet nga fytyra. Nëse ju pëlqen që të hapni pak pigmente të lëkurës, por ju shqetëson ideja që trajtimet kozmetike si edhe produktet posaçërisht për këtë efekt janë shumë të kushtueshme, atëherë mund të themi që ne kemi zgjidhjen perfekte për ju. Mjafton të kërkoni pak dhe në fund do të zbuloni zgjidhjen e problemit tuaj. Kjo maskë, përveç efektit zbardhues, do ta lërë lëkurën tuaj të butë dhe të pastër. Përbërësit janë banane dhe qumësht. Merrni bananen, bëjeni pure dhe hidheni në një pjatë. Merrni pak qumësht dhe hidheni tek pjata ku keni vendosur më parë bananen. Mos hidhni shumë qumësht që masa të mos bëhet shumë e lëngshme. Me masën e krijuar, lyeni fytyrën dhe e lini atë të qëndrojë për 15 minuta. Shpëlajeni fytyrën me ujë të vakët dhe pasi ta keni tharë, lyeni fytyrën me një krem zbutës.